Mbi 70 fëmijë prisnin radh para amfiteatrit të radio-televizionit Preshevë për të realizuar dëshirën e tyre që të jenë pjesë e spektaklit Talenti i Luginës që organizon radio-televizioni Preshevë. Nga provat e audicionit të parë, 31 fëmijë vazhduan garën drejt gjysmës finales. Para jurisë, ata u paraqitën me këngë, recitim, humor, vallëzim e rubrika tjera. Por edhe këtë herë ka dominuar rubrika e këndimit. Si pas antarve të juris, ka pasur mjaft fëmijë të talentuar, por është dashur të jenë më të përgatitur për një spektakël të tillë. Unë mendoj se tek ta kemi mundësi me nxjerr ndoshta elemente të cilët vërtet kanë mundësi me shku shumë larg, mirë po mungon ajo hapësira ose mungon ajo shtytja çdo prindi që të interesohet shumë më shumë për këta fëmijë, të interesohet për talentet, edhe nëse është shtëpia të njëjt, ka mundësi me nxjerr një element se çfarë në vërtet i pëlqen atij. Nuk do të thotë se të marrim pjesë të gjithë me këngë, se ndëgjojmë një këngë, por kemi talent X e X, siç u prezantuan edhe dje, domethënë disa nga ata të cilët vërtet çitën diçka nga vetvetja, mirë po e kanë marrë si konkurrim prap se unë di një poezi dhe duhet marr pjesë te talentit që absolut kjo nuk është kriter i të zgjidhni talentin. E në këtë audicion pati lot dhe gëzim, pasi gjysma nga këta pjesëmarrës nuk u kualifikuan për të vazhduar më tutje. Ata që kaluan, u mbetet kohë për të përgatitur edhe më mirë për në gjysmën finale. Kisha pak. Me cilën këngë je paraqitur? E duam lumturin. Çfarë do të përgatitni për pjesën e dytë, të cilat do të transmetohet në televizion të Preshevës? Për pjesën e dytë do të përgatis një këngë edhe më të mirë. Ke punuar, je përgatitur për audicion, apo do të punosh më shumë? Do të punoj edhe më shumë. Qëvëtelin e ku mësue para që 3 vjetë gati. Nga ku që ke trashëgjim? Nga baboj. A mendon se për gjyrën e radhës do të përgatitë që e më mirë? Po. Me qëfar do të ke planifiku të prezentohesh? Po prap me qëteli se ekzekutoj shumë mirë. Por si pas si juris, këtë her talenti Luginës do të ketë regullat të tjera. Dhe ne si juris, sigurisht do të bisetojmë që këtë vit në mos shkoje vetëm me talentin që e posedon çdo fëmijë, por ata në finale do të përgatiten përmes juris ose juria do të përgatise sa do pak më mirë, që ta kuptojnë çka në vërtet ata do të thonë dhe në finale para publikut të paraqiten edhe më komod si emocionalisht, ashtu edhe nga ana e saj se çfarë do të shprehin ata dhe mendoj se do të dalin edhe nga këta talent. Këta janë dhe emrat e fituesve të cilët kanë kaluar në mbrëmjen në gjysmën finale. Ndërsa të hetën në ora 20, drejt për drejt përmes ekranit të radio-televizionit Preshevë, do transmetohet gjysmën finale e spektaklit Talenti i Luginës.